I ka marrë parasysh e burgaxhiu vjetër. Qa bëhet në sen? Gjëna mos se rënë kuj burgu në gjëna bu. Vështirë e zgjat me telefon në burg. E, pa doli tabela ty, jam doli mu. Mu, Doli prej makinës. Jam më prej kësaj. Va e me leshja qinonën. Tash se fitova lekun na pa mbyllën live-in plasi byll hapi tjetrën. Sa mu? Ju ta mbyllin në motë se jenë drejtarët e me më jam përgjegjësi. Hajde shalla po ta mbyllën një muj, të lajnë pushim. Jo po kam tjetër me 50.000 euro, po mbylla jo kam tjetër me 20. Virali kam. O Luciano, ku je Flori? Të ke ba? A je ka mirë me shnet? Mirë, mirë, si i ke ti? Mirë, më mirë, ka shtëpia mirë kon, kalamajt. Mirë, më, mirë, faleminderit. Ishte bot qefi, zonë. S'ka bravo të. Si po kalon ti? Mirë, mërë, por çka me bë, kam të cena ashtu si di, heli ti mbylli do probleme që kam. Edhe të jenë atë mirë, më po, me shnet. A i mbyll një herë? Më tash do dalë në tjetër prap. 4 milion like po kanë po, po i kam pa pa më të i shajti mbrama i banditi, tha janë kalamaj, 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 po të shanë brekët to, ku ku është do me tri. Jemi fut tanë të bë lojë në më bë. Ma mirë të qosh ato Po lekë në po privat. mbrama do 3 milion pikë, thosh pa të edhe një 300 euro. Ma mirë të qosha me ria ato lekë. Po ta kisha ditur pse kisha bë, bro. Se se bona për audiencë, unë më bona për lekë se kisha nevojë, s'disha se si ma e bë. Në vitë zëmë të kërkusit kam rënë qafë disa herë. Thash më e lirë. Ma shumë kishin dalë me di baçu kështu. Po, ro, po. Ja, kishte di halla. Ta çka ty, dy luana, 1300 euro dhe, ja. Ku di unë ta çova në mrëj, se ta kam çu aty sa janë. Po sa që më thonë se 1300. Na, hajde pa i leshe, po sa e bënë për këtë Luana më dhe shumë. aviona, dy. Ha? Dy luana, dy aviona. Po janë 65.000 pikë, mua. Ha? Rob qash, dy luana janë 60 pikë, 60.000. Po, edhe avione. Edhe një avion i bjen, 65 janë. Me shtesë si ke, shkruajnë listë. A kur kjo është në lojë në gjë më thyre, po pa ta karikume, pas Jo, Po, s'po bëj lojë në, cash. Ka të më thunë në moto se s'maj në herë pikë më ta se ka stile i heki direkt. Se mi thonë se s'kam. Jo, shkruaj dit, mos i harro. I ke me shtesë. I du cashën. Do na vijë stresi, ka thonë që t'javë që vjen. A, po, harrova, ja pas tam gjujt banditit një avion. Shë se na kujtu në ta. Po mos të thosh ku 70.000 pikë, rëps. E, do vijë stres javën që vjen, o. Leje, leje. Resi... Do të me i lanë pak pijen. Rëp të shtëpisë vari leshën, mirë nuk ka shumë, sa të përzim punë të tyre, pas bëhet mirë. Edhe stresi ka drejtë dhe veta. Po, Ka të drejta, po tash si e pava të zhvojnë u mërzita pak, se nuk bën me shava ashtu. Na nifna tonë. Mu, jena ka nëpër privata, kena mujt me fol, pa shavë. Se më erdhi mirë shamja që ka bë. po sa do një poshë, po Unë s'ka. njoh kështu se ka leje, njoh të vogël, e njoh po nuk është mirë ashtu. Nuk ka mirë me shakot, a kupton? Sidomos kur është në për shoqni. Me arrën vesh, shok munën mu marrë vesh në privata, po hi mu sha. E di, e di. Unë nuk e di sa ta kanë edhe bashkë të shtëpisë me ra viktim për njerëz të tjerë. Po, me sa mora vesh thonë, nuk ja ka kërku kërkush me ra viktim, ati shokut tem tjetër që ashtu për më se hynë njerëzit këtë dhe hapsajt. Me sa kam marrë vesh thonë, njerëzit hynë hapsajt, hynë këtë. Hajtë hytë i dalë zotën që t'i kërkoj lek. S'po flas për këtë shokun tonë, po në përgjithësi shumë. Rob me një që e pi një kafe, ose haj i cop bukë do të më mas shumë rob ma shajt. Me shku mu rrem mu zi me ta. Atë po them, nuk është mirë me sha. Me sha, okej, ja kthen fjalën, ja kthen që të ka thonë, ja kthen mrapën, po jo me hi me sha me rracë, me familjen, nuk ka mirë. Pse atëherë nuk mbyllen më, atëherë s'ka vend më as për mua, as për askënd me mbyll gjë. Atëherë veç t'i japin, dy anët. Po di unë po vetë, unë ja thash edhe Aronit edhe edhe stresi s'ka po mirë rop me shajt. Edhe Aroni s'ka po mirë si ka futur në këtë gjana se si takon. Se edhe unë i kam marrë, edhe unë i kam marrë lek Samin. Unë ja thash dje, nuk ke bë mirë, i thash, që ke hy në atë punë, se çka duhet ty. Okej, ke fol çka ke fol, edhe ky ka fol çka ka fol, po me sha s'ban. Jo, tha ka shajt këtë tiktokerat, a kupton? O i thash o vlla, i ka thonë kush është servili Sami, Sami s'ka pse me na ndjek neve, sot unë i kam dhënë lek Sami, thash po s'ma leshi. Kështu që ka fol stresi. Se di bro. Di jo dhona këtë mi thanë Sami, do Sami sa lek më jep ti mua vlla, ty unë e tërbohem, si si e kam unë fiksim. Po, kjo është puna bro, më lënë jump pak please. Po nuk e bëja në në motër me rëp shtëpia, harroje punë. E di se që aty rrihet të kërku 50 euro, na për privat njerëzve, e është atë punë se bëj. Kjo është puna pra se Sami, unë thashën edhe kam folë dhe flas prap. Sami bën be edhe thot që unë o vlla thot as paguj ken as e kam kërku kuj njerë. Këto njerëz thot hynë vetë kot, pa më pyet mu. Edhe kjo tash nuk ka zho, nuk e kuptoj pse. Mu fut njerëzit në sherr me njëri tjetrin, kot pa i kërku ai tjetri gjo. Rob të shtëpisë pra, e bëjnë vetë për Kastilje, se mi thanë Sami që qa po bëjnë për ty. Po bro. A kupton? Tani si është punë punë lekë si i kam marrë, ke Sami, unë ja kam thonë, për shkak të atij të Viktor Dos, kam thonë unë do i them mos me shajt, mos me bo, tu ka qenë shkaku si i mora i dori herë, i dori herë, 23.000 euro. Ku ka pas shajt Viktor kur dola nga burgu. Qa mashtrusi ti mu. Si më i more 20.000? Ku i qove? Rrop 23.000, kam ble benzën se e më në Shqipëri për me gjujt njerëzit, me përplas për makina. E më i këtë qatë benzën në motor, pikën e ojë se e kam po. E rri këtë që të na për Shqipëri të u sill. Qa benz, E kam- ku bën 23.000 euro i benz më burra, i Në në benz. motor 19.000 euro, pim, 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 i kam tu në dorë, është benz gjerman ajo shoku. Ato ma qu kesh hallegjiu. A se do fama, 100 vetë kam live. Kush? Sadece e, bobat. Ku jeti e bob? E ka shokë se na keni mytë me këtë lojë për natë lojë o shoku, na keni A argju. si lojë më s'deshta erdha mi u përshëndet se jeni burrat mirë me shisha rob. To, o la la, la i ka fol me shit njeri o shok. Ja, e pëtën, s'po di që me fol ma me asken. Se Rob, unë, unë unë flasëm... unë erdha mi u përshëndet, thot na unë keni mytë flasëm- me këtë lojë. Qa bona Unë unë? flasëm darkë, është shokë e qojmë natje e gjaj 20 shamje. S'po di që me fol ma me kanë. E, po ku jeni mër burrat Nuk mirë? di gjë, po ma keni marrë audiencën çdo ditë, më keni hap luftë. Që audiencet kena marrë ke Po, 17.000 veta live, ti s'e ke interesi, o shok. Kam Jo, jo, 100 po veta. live. xhelozo, po po, kam me 5000, 6000 vetë mu hip xhelozia. Kam 100 veta live, ora hallëgji. Jo ti pas ti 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 e më thënë i thërrimë po. Të hallëgji i E keq. kam me stresin o shoku se ka fillu si shumë apo në portale, vetëm ai më del. Po mi ke figura eme. Do të bëhet pjesë edhe fytyra eme. Ja, O la la, la u lodhe. A shoku mirë Jo, sa po. Nali tu me marrë dhe që më hanë. Boft mirë. Do vije javës tjetër stresi. Strëngë. A ba, furrë. Se për aljarë. Qa e tu, qa, qa, qa ki porosit në i gjatë të fuqishme? Ama kanë hapi një burger trade të do shqiptar, hajtë shkojmë ta provojmë një, qa kanë. Hale, hajde ka të pres se o, o nxeh koha, të shkojmë ka gejta në i ditë, hajmë në i gjatë. Leje, leje. Po, s'ka duhanin e punë kjo shoku jem, o va. Në në gjallë, alel. Qa më merë? Më ramburger, më marr hot Sa që është mërzit o hallëgji. A shi si ta bësh, di qëshu apo di gjush? Dhe i gjuj. E ke ndodhë menjen? Po. O Lari, nuk pesë për të marrë biba, Po, kam marrë në vllatë, për të treku Do të në gjë tjetër përveç asaj. Or ti hallëgji, në gjo. Kur gjuj unë e të vinë edhe të mira tjera, se gjujnë edhe tjerët më mu. Ja, Gjujnë E edhe të pra mu. mo, Rob të motra nuk o kam le me gjujt të përkryet dy vllezër. Relaxit, relaxit. Me rob shtëpie nuk ka, o, më ka gjujt dje 200 e sa mi pikë, o shok, tha, e, ishte tu të pash par live, ma qaj me video, tha sot më lanë si e gjuj unë tre, jo dy. Jo ashtu? Me PayPal, o, PayPal.